Partia Demokratike ka bërë një paku ka pranuar që në këmbim të njohës shumicës barishiste nga Rama, dëshese drejta themelore të opozitarizmit. Prej 5 muajsh protestë radikale në kuvend, ku janë përndezur flakadanët dhe kanë ushtruar bilbilat, po do kërkonte për post njohës legjitime si opozit dhe të drejtën për të cilën e ka mandatuar publiku, për atë të kontrollimit të abuzimeve marramëndësve të qeverisë. Në emër të kësaj detyrimi opozitare bashkuar këmbgulse që prej detyrimit të shkuar, në ngritjen e 8 komisioneve hetimore për investime strategjike, grabitjen e portit i Durrësit, udhëtimin me charter të kryeministrit, rrjedhjen e të dhënave të sistemit TIMS, aferën me Gonigal dhe 110 milionë euro të buxhetit, kontratave koncesionare në shëndetësi dhe vendimarrjen në konflikt interesi. Me urdhër të Edi Ramës që ishte implikuar drejt për drejt të çështje komisionet nuk u ngritën asnjëherë duke shkallëmuar çdo rregull të drejtanishëm parlamentar. Madje në fund dhjetorit Partia Socialiste vetëm me votat e veta e ndryshoi dhe ligjin duke u kthyer të drejtën e deputetëve për të hetuar në një farsë që këtë tutje do të luhet pas dyerve të mbyllura. Të martën palët janë ulur në tryez për të zgjedhur këtë mosmarrveshje. Pra edhe njohin në Partisë Demokratike Reale të drejtën e saj për të kontrolluar ekzekutivin, por të ndalosh për një moment këtë e kupton se që në premisë negocime e tyre në pozitat pa barabarta, sepse të bësh një marrveshje nuk kupton që secila palë të lëshoj diçka nga vetja për hir të kompromisit. Por në rastin konkret Partia Demokratike dhe Partia Socialiste ulën në pozicione ku e para dhe nëse merrte maksimumin fitonte vetëm ato që i takonte dhe e dyta, qoftë edhe nëse lëshonte gjithçka, nuk jepte asgjë nga vetja. Pikërisht për këtë opoziti ishte dënuar që mos bënte pazar të tipit na jep në këtë shtufalim të tjetrën. Ajo ishte dënuar ta kishte 3 vjet të kushet të panegocueshme. Njohen si palët në reformën zgjedhore, ngritjen e të 8 komisioneve hetimore dhe funksionimin e tyre sipas ligjit të pandryshuar. Por ajo që bëri fikse të kundër negocioi njohjen e grupit të Berishës nga Rama në këmbim dorëzimit të kauzës për hetimin e këtij të fundit. Nxjerrin e shloje të klonit të Bashës me çmimin e lartë të flijimit të disa komisioneve. Dhe kur shet ato që ndodhi, këtë letë arrish në konkluzionin se rezultati i paktit është një disfat për opozitën. Vërtet ajo certifikoi njohjen si palë, vërtet ajo arriti të hedhë në kosh referendin 2 vjeçar të mazhorancës se nuk pranon asgjë që vjen nga Saliu. Vërtet ajo po e zhvesh Ali Bashën nga e drejta e vetës për reformën zgjedhore, por të gjitha këto ndonë se mund të shuhen fitore të vogla për burokratët e opozitës dhe nuk kanë asnjë domethënie për shumicën anti-Rama. Nëse një pjesë e madhe e publikut ka qenë e bindur se Partia Demokratike i takon Berishës, si më i votuari mes demokratëve, ajo e ka mbështetur aksionin e tij, jo për sy të bukur doktorit as për nostalgjinë kundrejt liderit historik, por me bindjen se vetëm një opozit reale mund të vërë frej abuzimit të Ramës. Kryeministri autokrat mbështese kundërshtarët falso vetëm që ata të mos i hapin ndralla, por ai nuk ka asnjë problem nëse në këtë rol e pranon të marrë përsipër dhe opozita reale.